Serish Shembje të gurve, dhe dheut në rrugën posëri Prekal segmenti ure shtrejnët. Si që tregojnë edhe filmimet e paradrekës së të martës, si pasoj rreshjeve janë shëmbur nga mali gur dhe kanë bllokuar rrugën. Kjo ka detyruar ndërhyrjen e bashkisë së Shkodrës me disa mjete për të bërë të mundur rikthimin e qarkullimit normal. Puna për të ka vazhduar deri në orët e drekës, ku dhe ka arritur që të pastrohet i gjithë masivi i shëmbur. Dhe ndërsa në rrugën posri Prekal është rikthyer normaliteti lëvizjes së automjeteve, sipas drejtuesve të mjeteve që vinin nga Dugagjini, problematikë është rruga nga Prekali deri në Kir, pasi ka shëmbje të shumta. Vim nga Gjani. Rruga është shumë keq. Vetëm fari stradat ose kamiona këta lojnë për makina tjera, jo? Te urat helit, shumë kesh. Korma shumë kesh. Shumë kesh. Te ka del të guri mash, prap, kesh. Dere këto dere prej kalë nuk e ka bloku makon. Mira është. Ska problem. Prej kalë kira shumë kesh. Ka shamje, ka gurën rrug, ka uj shumë rrug, shumë kesh është. Rruga posëri bura shtrejnë prej Kalkir është rëndësishme pasi shërben edhe për lidhjen e Dugagjinit me Shkodër. Krahas rrugës së Thethit, kjo e bën akoma më të nevojshëm shtimin e kujdesit për mirëmbajtjen e kësaj rruge gjatë periudhës së dimrit, sidomos kur shëmbjet janë të shpeshta si pasojë rreshjeve. Drejtuesit e mjeteve kërkojnë që fadromat për pastrimin e rrugës të dërgohen edhe në segmentin prej Kalkir Shosh, dhe jo vetëm në segmentin posëri Prekal.